se sfidu me ta marrë fjallën. Ti ki me fund. Nëse mund dhe vetëm edhe një detaj për asociacionin ta përfundoj. Unë mendoj që nëse kur flasim për asociacionin prej aspektit, prej kontekstit të Serbisë, mendoj që asociacioni shihet si një tiketë fundit e Serbisë për të shfrytë pushtet në Kosovë. Po, prandaj thash prej perspektivës së tyre. Andaj do të përdoret në vazhdimsi si një formë vetëm për të shtrytë pushtet në Kosovë, për arsye sepse asnjëherë nuk do të pranohet pavarësia e vendit. Kjo është një rrugë e gjatë për mund. Jam shumë i bindur Avnis që rezistenca e kurtit dhe të gjithëve që ka rezistu, të më përfshi edhe mu dhe plët njerëzve kundër asociacionit, si kur thashit të nëshut dhe me pavarësi, i shkon minimale, pa përfilshme. Jam i bindur. Natko, asociacionit kërë kështë e mbështet, vesh për qajnë? Askush nuk e donë asociacionit. Nuk ka njeri në politikën e Kosovës që e donë asociacionin. Asë është regull avne pa e kry punën të bëbërën edhe një asociacion të apes për së tërmallon problemin apes zhidhin. Nuk është... Në shku në Bruxelles me zhidh problemin. Parën ka dole, nuk është... Jo të bërën asociacionin statusin pëllojnë alë pakë i qyrin... Në mujë me bo parti edhe me sha një lider ose një tjetër, ose një parti tjetër. Po këtu po flasim për projekte shtetërore. Asociacioni ka qenë nga bashkësia ndërkombëtare i Kosovës multisi produkti Kosovës multietnike. Dhe Kosova dhe qëtë ka dole. Asë njësë është pajtu, vetëm të përfundaj. Vështë të përçarit, vështë të përçarit. Kondra e pashme vëvën, kondra asociacionit. Na kemi gjujt gazdo cjellës. Na kemi gjujt në 2015 në kondër marveshjes kemi qenë. Po veç një sen, është marveshje ndërkombëtare dhe marveshje ndërkombëtare e kemi mësu edhe me demarkacion që s'munësh me ikë. E si dhe mos Kosova. E para, e dyta, propozimi i presidentës Osmanit që tha të hutu, konë shumë a i mirë. Ma e në menë që po thamë një dokument nga përvoja që është dokumentin që e bënd te, është gjithmonë ma i mirë. Propozimi që e kishë bo Kosova me Amerikën, e që të kalutë Amerika pe janarit me e bo, kishë me qenë është i yti. I një rëziqet e bën platformën, i den strategjit, gjithë shka që ka bën është jyti. Ta që ka bo bëja dhe po thojnë ma mirë i bëjes. Nuk pe dim që ka është dhe kjo qeveri është majën menë, është shumë majo transparente se Isa Mustafa, se thot që edhe Mustafa para 2015-ës. Nuk e ndoj atë menë. Asë një informacion nuk e ka, kur të shumë që ta statutin, atër na mujmë janis me kajtë. Që kjo zoti Kurti gjithë të ka informu qytetarën e Kosovës, që ka me dialogu, që farë propozime i ka po sërbis, që ka shumë, kur liderat maherët nuk e kam bërë. Nga pejtirë të bërës, jelë parlament A ne i gnej me dur në gjithë. Këtë gjithë kërënesë, këtë dhe unë i këmë thonë qështu, këmë jabu qështu, qështu, edhe qështu. Shala, tjeme qartë së tani, nëse vlasë për transparentë, nuk e ke përci. Diplomaci, formati njëjtë, mënyra njëjtë, diskutimeve, debatës. Ka që lejon diplomaci, nuk mund është diplomaci, gjithë shka mu konë transparentë. Apo, po këtë ka qenë mas shumë ti. A mundesh e maherët, maherët mundej transparentë, jetë tani s'mundet. Kush maherët mundet? Maherët ka mundur tjetë ashimi transparentë, tani s'mundet tjetë ashimi transparentë. Po, ka mundur dhe nga opozita, po mirë mund po e pranoj. Po. Po e pranoj? Po, po këtë pak të ndilë ke para neve në të rëgoj, ke thëj ke une e këmë boqit propozim, po du mi thonë që shto, po du mi thonë shto. Kush i ka thonë? Edhe ma herë të dhe e ndilë. Jo, bese kujtesën da e këtë fëqesh me i kjena, a kush të rëmë? Për para se me shku në Bruxelles, ka qenë kryetare Komisionit Parlamentar Vjosa Osmani. Për para takimit saj, live në televizion, me kretë ekipin negociatori, jemi shku, kemi raportu për para komisionit. Edhe kur jemi këthy, kemi raportu për para komisionit në lajnë televizor. Varet që a kini raportu? Kemi raportu, nuk ka dojnë një shka tjetër. Varet që ka? Kretë që ka është folë mrena, me transkript me kretë. Avne, nuk mund është me folë gjithë shka, unë e kuptojë diplomaci. Do se anë e su një thunë, se ko strategi aty. Ne nuk me dim që ka pëndodhë. Kur kush nuk është të ditë, kur nuk ka ndodhë që kash me posë që kash mos transparentës e sotash. E pëse po thu, që ka së përde nga krejtë për dina? Nështë asë është kjo, zëtë Arifi, po është situatë e njëtë që ka qenë mërë. Krejtë jenë aty, nuk ka ndryshuar. Nuk ka ndryshuar. Nuk ka ndryshuar. Nuk ka ndryshuar. A mo është e pa besushme, na kemë pritë që ndryshon të shkabre? Qka? Na kemi pri që do tjetë ma transparente, do me thonë 52% i ka mos. Avalën nga akterët kjo, avalën nga akterët apo nga ndërmjetët? Pa, ky po fletë, një prej gjonave që pejë bënë Kurti shpesh po tregonë që apo i konvenojnë senat mrenshme, që është një lej skandali. Më ka thonë lejqa o komrena, më ka thonë nuk thuhu të ajo punë.
ka shumë rena nuk po nëse po masi po i çet çato po çet edhe çto tjera çka ka dokumente nëse ai po shfaqet nëse ai po shfaqet i pa drejtë është mirë tash për faq çe po ta çet po shfaqet i pa drejtë ta çet po e tha e tha disa pa ju lutem më ne është pa ju le ta përmbyll po çollakut po duam ja rikujtu se e din po po ka nevojë mja rikujtu nuk edhe e din me ka nevojë ja rikujtoj okay na shtovë se din po besoj çe e din çu po thu ti ka ndryshu fjalët ai ka arrit tash ende se kanë shumë vuçishi po po supozojmë që e kanë shkru. Pezojmë që e kanë shkru. Ai ka arrit të thonë jo tu kshir me koll ku vendin anë ikni jo e ka arrit me shtisërbin. Jo, me shtisërbin. Me shtisërbin me bon de jure. Nuk mundesh me thonë ti tash pse pendon fjalën. Çokolidha ajo strategji është. Kjo ka arrit cokun. Çokolidë të ndron ai politikan. Për mua, kur ti arrin cokun ni politikan të mirë diçka që ma ndron fjalën, unë pas parë nuk i do. E dyta, çollak, pas herën e kom thonë minimum 10 herë kom thonë unë si çdo e pranoj asociacionin për hir të Evropës, të poqës, me njuje. Pesar e kom përmen. Nëse ki nevoj me ta thonë në zëtëher, okej. Unë e kom thonë minimum pesar. Pesar e kom thonë. Që pëm thuta që ke ndru fjollë, se ke ndru fjollë. Gjithë e kom thonë. Me qëllak. E pora, cokus ka ndryshu kur gjë, pas mashtrimi e koni lezetshëm dhe i ka fitur pushtetet, në regull është... Oke, a e ka pranu asociacionin? A e ka pranu? Qysh e ka pranu? A e ka pranu? A u zbatu? A u zbatu? Jo. Po as tha që se ka zbatu? Shal. Po gjithë s'ka bo ma shumë. Po shal. Po shumë. Na përflasim në bazë të deklarimeve publike, përflasim në bazë të një marrëveshje që është në shkru, ose që është arrit një dakordim në Bruxelles dhe në Uhër, edhe po flasim në bazë të asaj që i ka thonë. Tash, pse dhem ty, pse unë e potencoj një fakt që mas pari nëse veç para... Unë vetë po të dhem që më kumë për, që kumë më lëjnë dhe mu. A ti që faqeveria e Karagji është kjo? Del plani Franco-German, del zoti Besnik Beslimi, thatë, a ishë i afërt me Serbin, qëndrimin e Serbis, mas një muje bati mirë. Del Glaukoni ufca, asase, askse. Mas një dy muje, thot, bën kse se ish model. Shiti, këto fore, a shesin militantave. Jo neve, aman. Tjetër gjë, transparenca. Kjo është qeveria, dhe më thonë, nash t'i shkan edhe ma keq, se qeverit e kalume. Këtë punë e bëj, njëta, dhe më thonë, e përcjeli prej asoj seancës kuvendit, kur ashim tha që i detyroj depotet, hajde ta votojmë një rezolutë atje, ama ne jo dritën jeshile të shkoj në Bruxelles. Prej asaj dite, kur u bë çajo rezolutë në kuvend, kur nuk ka pas transparencë në bisedime, pik. Ok, mirë. Qysh është e mundën që pëtina na që tu krejmë? Nuk tani të spa ju. Që po diskutujnë anë këtu, qysh pëtina na? A dikur pëtina? A di qysh pëtina, se na përbojmë vesh pik ty, nësë s'kim ku me morë vesh. Po të fundit të mërë vesh, a i ka kuptën. Qeveria e ka një segment kritikës, edhe Çollaku e ka me shumë drejt. Transparencë që dërisin brëshme pajtona. Po flasim për procesin, nuk flet kryeministin, nuk jep intervista, shkon Bruxelles, nuk jep deklarat. Jo, jep intervista. Nuk është vetë pak. Jo, intervista nuk. Si po jam, sa i intervista jep, qështë që? Nuk ka dhënë intervist. 1 milion intervista i ka dhënë be kushtre mos të kapëm që se sanë e tjeshta. Ku? Tjeshta. Për transparenta nuk është të tjeshtë. Ti më është në kërësoj qeverisës. Kryeministër nuk je ferë se për diso po je, për diso s'po je. Qa jo ka dhënë intervist, po sa është duke dhënë fara, i zdoljas konferencë me vonë. Zdoljas konferencë, zdoljas konferencë. Dhe problemi është një gjë, që po lejohet mundësia, unë po flas si gazetar, unë isha vetë aty, nuk e kisha mundësinë t'ia bëj një pyetje kryeministit, se unë pyetjet e mia dhe unë e insistimi im për të shkuar atje është në të mirën e publikut, të dinë më shumë. Tani kryeministi nëse nuk del për dhënë intervist ose për dhënë një konferencë, me një farfore ja jep mundësinë Serbisë ose fuqishit që nëpërmjet mediave tyre në mënyrë latente, implicite, qoftë implicite, ta jep strategjin ose ta nis, ta me një farforme të penetroj këtu në Kosovë. Qfar strategjin? Edhe informacion. Qfar strategjin? Asociacionin? A o strategjin? Po ju keni parë sa citate po. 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 Po ju keni parë sa citate po.